Tregu i fruta perimeve në Durrës vazhdon të jetë ende në fazë rikonstrukturimi edhe pse janë bërë afërsisht 5 muaj që nga nisja e punimeve. Tregtarët që vazhdojnë aktivitetin e tyre me sezonin e shirave hasin vështirësi për tregtim, pasi vendi i caktuar nga bashkia nuk plotëson asnjë kusht. Të gjendur mes të ftohtit dhe rreshjeve të shiut, ata thonë se tregtimi në këtë vend i kushton atyre rënien e të ardhurave, si dhe flakin e mallit nga mungesa e fuqisë blerëse. Tu është shumë dobët. S'ka lvizje, s'ka njerëz, vjen popull. Shalla po hapet atje, sa ka shpesu, sa më shpejt. Se këtu atë punon të qikë verëm dhe një di, shkot para. Normal që është e vështirë. Ta një filluan shira të shpejt. Si a bërni me ditë në shi? Qadrat. Qadrat. A ti është më ndryshë, ti vjen gjithë durësish. Po thonjë të të hapin para vitë rritë. Si që se beson njeri se datë, pra, mund vënoj. Neve tani po vjen dimër. Ne me ndaj tu në shi, në djel, në dëbor, që të bëjmë ku të shkojmë, ku të vemi ne? A dorim këtu në shi të akoma si? Mali gjithë po i dhe të poshtë. Bje shi, mbulo, ikë në shpi, që të bëjmë ne ku të shkojmë, ku të vemi? Ne do ushemi, kemi 20 e ca vjetë që punim me këtë punë. Përsa do bëhet ajë markatë? A sa që e fati e se markatë, që e për 3 muaj? Vajti 6 muaj? Deri tani kemi ndaj tani e tuti këtu sërit me. Problemi jonë është që të bëhet markata. Se këtu në të ftohtë, në shit, as malli shitet, as njeri s'vjen për të blerë se është largë qytetit. Ajo është, a fati markatës ka me që ka kaluar, një muaj edhe mos më shumë, edhe as ka ndër me të bëhet. Na e të duon, të futemi markat, këtu po në aprishet malli, si që shikoni dhe vetë, ja, shikoj e di, këtheja di. Po e marin, po e blerë mallin e po e edhin poshtë, nuk po shesë. Kush vjen? Shumica e qytetarëve nuk vjen fare këtu, se di fare që ka treg këtu. Kemi 5 muaj këtu. Vetëm kemi hequr lekë në xhepi, nuk kemi vënë lekë në xhep. Pse është ora tani? Ora 10 tani që duhet ishte kulmi i tregut, nuk ka asnjëri për të blerë. Tashi o do të qesim në për trotuare, mos vina me policinë bashkiake, se s'po i japim dhëmë të shi kush ka drejt, a ka drejt shteti, a ka drejt populli. Ne paguim taksat, paguim gjitha, e ne po dalim prap, po rrim të unë hirtë fikut. Ja, kjo është problemi. Tregu fshatar duhet ishe maru. Shka shifë të belen atje? Shifë të belen edhe shive. A, shu, u boj 6 muaj. U boj 6 muaj, nuk ka përfundu asë i gjo. Ato vetëm ka preheke, kanë ly me boj, kanë rekuvur, e ke, ose nuk më qifët ditarin the, si themi ne katonaret. Edhe pse kanë ngritur zërin për të disatën herë radhazi, duket se edhe dhjetori do t'i gjejnë në qiell të hapur tregtarët e frutave e perimeve në Durrës.